Njeri një kohë, thellë në fund të oqeanit të madh, jetonte një princeshë mahnitse e bukur e quajtur Ariel. Ariel ishte një princeshë siren me një bisht unik që askush nuk mund ta krahasonte. Pavarësisht pamjes së saj të jashtëzakonshme, ajo ishte një princeshë braktisur dhe e përbuzur në mbretërinë e saj. Ndërsa sirenat e tjera mund të notonin me jeshi dhe të shfaqnin talentet e tyre fleksibël me bishtin e tyre, Ariel e patë jashtëzakonisht sfiduese. Pavarësisht se kishte një bisht të bukur, çdo përpjekje për të shfaqur aftësitë e saj u bën një burim tallje, gjë që vërtet e zhgënjeu mbretin e detit. Sa e turpshme! A është vërtet e deri për të qenë princeshë? Bridget, motra e Arielit, ishte një sirenë e ligë që ishte gjithmonë xheloze për bukurinë e Arielit. Duke qenë dëshmitare poshtërimit të Arielit, Bridget shfrytëzoi çdo mundësi për ta thallur dhe nënshmuar atë. Oh, Ariel, këtë e shuan halluzin? Dhimbja e Arielit ishte papërshkrueshme dhe dukej sikur ajo fshihte një sekret. Një ditë, ndërsa ende, Ariel zbuloi një princ flutur pa ndjenja në fund të oqeanit të gjerë. Ariel krijoi një fluskë me gaz për ndihmuar Aiden të merrte frymë në ujë. Me një zemër të dhemshur, ajo e solli shpejt princin përsëri për të kujdesur për të. Pal kujdesit të Arielit, princi gradualisht u shërua. Faleminderit që më shpëtove. Doli se ishte princi Aiden i mbretërisë së fluturave. Në një moment pa kujdesshëm, ai u sulmua nga rebelë dhe duhet të hidhej në detin e gjerë. Aiden u plagos rënd dhe i u deshte që ndronte në palatin e Arielit. Pas shumë ditësh bashk, Aiden u mahnit nga bukuria e Arielit. Megjithatë, ai burri një pasiguri të rënjosur thellë në sytë e saj, sikur ajo të ishte e pakënaqur me veten. E bukur Ariel, ke një pikëllim të fshehur? Në pamundësi për të mbajtur lotë e saj, Ariel i tregoi Aidenit historinë e saj. Ajo dikur ishte kërcimtaria më e aftë në mbretëri, duke fituar admirimin nga të gjithë. Baba i saj, mbreti i detit, ishte krenar për të dhe i dha asaj një gjerdan në formyli, duke vendosur pritshmëri të mëdha për saj. Megjithatë, ndërsa shpëtonte një peshkatar të varfër, një shkëmbi madh ia shtypi bishtin e bukur, duke kthyer atë në një mjet të thjeshtë lëvizje pa aftësinë për të kërcyer. Festimi i ardhshëm i jetë gjatësisë së mbretit të detit përfshinte një konkurs talentesh mes princeshave siren. Princesha e zgjedhur do të trashëgonte sundimin e mbretërisë së sirenave. Arieli, me gjithë hezitimin e saj për të luftuar për pushtet, i kuptoi pasojat e tmerrshme të lejimit të Bridget, një individ jashtëzakonisht mizor që përdorte dhunën për të zgjidhur problemet dhe përshmonte krijesat në të vogla për të sunduar mbretërinë. Ajo kishte frikë se nëse Bridget do të merrte kontrollin, do të ndodhte një fatkeqësi. Prandaj, Arieli ishte gjithmonë e mbushur me trishtim dhe ankth, duke u friksuar nga mundësia që ajo të mos ishte në gjendje triumfonte mbi mizorinë e Bridget dhe të shpëtonte mbretërinë nga dënimi i afërt. Duke ndjerë mirësinë e pastër të Arielit, Aiden ofroi ndihmë. Megjithatë, ai u përball me vështirësi për të lëvizur në ujë. Pavarësisht se nëse nuk ishte në gjendje të kërcente, Arieli shkëlqeu në not. Ajo mësoi Aiden se si të notonte dhe të merrte frymë lehtë në ujë. Çuditërisht, një princ flutur i mësuar fluturonte lart. Ai u përshtat pa mundim për të notuar në oqeanin e gjerë. Aiden dhe Ariel filluan të stërviteshin në valzim. Ditë e para ishin të vështira, por me vendosmëri të dy refuzuan të dorëzoheshin. Aiden dau me vetmojim një perë magjike fluturash, duke lejuar Arielin të rrit një palë krah. Çuditërisht, një siren zotëronte krah fluture me bukuritë jashtëzakonshme. Aiden e nxori Arielin nga deti, duke fluturuar lart mbi re. Ariel, tani në gjendje të notoj dhe fluturoj në qiell, shkatëroi kufizimet e saj. Të lidhur së bashku për shumë ditë, Aiden dhe Ariel zhvilluan ndjenja për njëri tjetrin,
Sidoqoftë, Aiden duhet kthehej në mbretërinë e tij të fluturave për të përmbushur misionet e papërfunduara. Ata u ndan pa dëshirë. E vetme, Ariel ngulmoi në praktikën me kratë e saj të fluturës, dhuratën që Aiden la pas, duke shpresuar të fitonte kundër mizorisë së Bridget. Bridget e kuptoi me një kërcënimi ndërsa e pa Arielin të shkëlqyeshme. Duke mos e lënë Arielin ta kapërcej, Bridget planifikoi të dëmtonte Arielin. Duke u kthyer në shtëpi pas tërvitjes raskapitëse për orë të tëra, Arieli, e lodhur, shkoi të pushonte. Duke shfryzuar rastin, Bridget vodi perlën e çmuar të Arielit. Pa krahë, Arieli është thjesht një që e hedhur poshtë. Dhe dita e festimit më në fund mbriti. Ndërsa Bridget kënaqe me dështimin e afërt të Arielit, Arieli kuptoi me ankth perlën që i mungonte. Veti detit u shfaq dhe konkursi filloi. Bridget tregoi aftësitë e shkëlqyera të saj, duke tërhequr vëmendjen e audiencës. Pa pritur, ajo rriti një palkraj identik me ato të Arielit për ngazëllimin e të gjithëve. Duke kuptuar që Bridget i kishte vjedhur krahët, Arieli u tërbua. Ajo kur nuk e priste që motra e saj të përdorte një mashtrim të tillë. Tani ishte rada e Arielit, pas zgjidhje tjetër veshë të përballej me realitetin dhe të fillonte të kërcente. Ashtu siç pritej, ajo u prit me të qeshura thallëse dhe shikime përshmuese. Sa kohë të kohë që u anëzi, vetëm Bridget e meriton të jetë mbretëresha jonë. Mbreti detit pësherët ju, thellësisht i zhgënjur me vajzën që i besonte më shumë. Arieli, e pushtuar nga turpi, shpërtheu në lot. Pa pritur mbi të shkëlqeu një dritë magjike, e cila i tronditi të gjithë. Ishte Aiden, u shfaq mes turmës së habitur. Duke shpërfillur mjedisin, ai e ngushëlloi shpejt Arielin me fjalë të ëmbla. E bukur Ariel, unë besoj në ty, mos u shqetëso, do të jem gjithmonë këtu për ty. Ai e ngushëlloi shpejt Arielin me fjalë të ëmbla dhe të ngrohta. Duke mos pasur më frikë, ajo shfaqi me besim aftësitë e saj të jashtëzakonshme në kërcim, duke i lënë të gjithë ta vitur dhe të mahnitur. Ajo madje ditë të përdorte rrezet e diellit për ta bërë bishtin e saj siren të shkëlqente si një diamant, duke tërhequr vëmendjen e të gjithëve. Papa i saj mbreti shkëlqeu me krenari dhe gëzim, duke parë performancën mahnitëse të së bijisë. Ai mori vendimin për të kaluar Arielin sfurkun, duke lejuar atë të sundonte detin në mbretërinë e tij. Bridget, e pa afër përballuar dështimin e saj, kishte kohë që kompletonte për të kapur fronin e detit, por ishte e humbur para Arielit. Bridget zbuloi natyrën e saj të vërtet keqdarse, duke përdorur magjinë e erët për sulmuar Arielin dhe për të marrë autoritetin përfundimtar. Bridget përdori fuqinë e saj për të bërë kërdi dhe për të shkatëruar gjithçka. Njerëzit të tmerruar ikën nga çmenduria e Bridget. Bridget ishte zhndruar me të vërtetë një magjistare të dikë. Në kërkimin e saj për pushtet suprem, ajo nuk kurseu mirët mashtruese. Duke u tallur me Arielin, Bridget zbuloi një të vërtetë të tmerrshme. Oh, Arielin, Arielin, je vërtet budallaqe. Si shdoli, Bridget ishte zhndruar në fshataren e plagosur në e kaluara, duke manipuluar në mirësin e Arielit për ta zënë në gratë. Nuk mund të beson të veshve të saj, ndërsa dëgjoi fjalët e Bridget, Ariel ishte vërtet e tronditur dhe e tërbuar. Nuk e prisa kur, që ajo që më shkakton të kaq dhimbje, do të ishe ti, dikush që konsideroja si motër të dashur. Mendova se ishe thjesht arrogante, por kur nuk e imagjinoja se ishe vërtet kaq e keqe, duke përdorur çdo mjet për të arritur qëllime të liga. E ke mësuar shumë vonë, vajzë vogël, është koha për të dorëzuar. Ajo synoi Arielin, duke lëshuar magji të harta drejt saj. Fatmir, Aiden i dashur i Arielit, ndryri në kohë dhe mbrojti atë. Aiden përdori krahët e fluturës për të bllokuar magjitë e Bridget. Qytrisht, magjitë u kthye drejt Bridget, duke bërë që ajo të humbiste krahët. Ariel, e pikëlluar kur pat plagosur të dashurinë e saj,
Duket fajsua se kishte vënë rrezik Aidenin. Më fal Aideni, nuk duhet të lija të ri këtu. Ky vend është shumë i rrezikshëm për ty. Unë jam mirë, Ariel, nuk të fajsoj. Unë thjesht duhet të të mbroj nga njerëzit e këqij. Për ty, unë jam i gatshëm të bëj gjithçka në fuqinë time. Të dua, Ariel. E po, sa prekse. Unë dhe të dërgoj të dy në ferë së bashku. Pas i baroj se foluri, Bridget lëshoj rufet fuqishme për t'i marrë jetën Arielit dhe Aidenit. Por në momentin që rufet ishin gati të godisnin, ndodhi një mrekulli. Një dritë e bardhë dhe rrezatuese mbuloi Arielin dhe Aidenin, duke i mbrojtur ata nga sulmi i Bridget. Ishte drita nga gjerdani Arielit, një dhurat nga baba e isaj, që përmbante dashurin dhe mbrojtjen e ti. Drita e la Bridgetin të utuar dhe të orientuar. Se fuqia ime nuk mund të depërtojnë atë drit. E pavedishme që sfurku i saj kishte rënë pran Arielit, Bridget e anashkaloj mundësin. Arieli shpëzoi rastin. Mori shpej sfurkun dhe përdori atë për të kundër sulmuar Bridget. Arieli kreu një magji që e shndroj Bridget një pjesë të tmeshme i njante të kërmilit të matë. Madje ajo mbylli guacken e Bridget, duke penguar atë të aratisej. Ky shmimi që duhet të paguash për veprat e uryera që ke kryer. Ti do të jetosh në këtë guaskë për gjithmonë, pa të njohur askush, dhe askush nuk do të kujdeset për ty. Do të duhet të pendohesh për atë që ke bërë. Shpresoj se mund të zgjohesh dhe të ndjesh keqardhje. Ha? Pasi mundi Bridget, Ariel u ngjit në front si mbretërisha e sirenave, duke sunduar detet me dashuri dhe respekt nga njerëzit. Megjithatë, Arieli nuk e haroi Aidenin. Aiden, princi flutur, i paaftë për të ekzistuar në det, u kthye në mbretërinë e tij për të përmbushur misionin e tij. Por zemra e tij mbeti gjithmonë me Arielin. Ai nuk mund ta haronte kurrë. Çdo ditë do të takoheshin në buzë të oqeanit. Ata do të përqafoheshin fort dhe ndodhi një gjë magjike. Ajo mund të futronte lart në qiellin e thellë blu. Pavarësisht se i mungonin krahët e fluturës, ajo mund të futronte lirshëm si një zog. Arieli u befasua dhe u gëzua pa mas. Do shta ishte këmëngulje dhe dëmshuria e saj e palëkundur, që prej kujnoren duke çuar në dhënien e kësaj fuqie të mrekullueshme. Që atëre, Arieli dhe Aiden jetuan të lumtur për gjithmonë. Në ndritën e zbeg të hënës, zëri veçanti dikujt kumbonte në hapsirën e qetë. Ishte zëri asaj zane, por pse kishte një dritë kaq të errët rreth saj? A fshihej diçka pas saj? Le ta zbulojmë tani me prallat e vuas. Njëherë një kohë, në një fshat, jetonin dy fëmijë, vlla e motër, të quajtur Ryan dhe Clara, të cilët jetonin të lumtur ditë pas dite së bashku. Papritur, një ditë, kur të dy ishin nisur për në punë, dëgjuan njerëzit duke përshpëritur se të korat ishin shkatëruar plotësisht brenda natës. Çfarë ndodhi? Nuk e di, është jo e ti që sabotojnë punën tonë të palodhur këto muajt e fundit. Mendoj se është shkaktuar nga një forcë e errët, sepse mbrëm dëgjova zërin fantazmë të një gruaje aty pranë. U, kjo është e frikshme, nuk e di çfarë tjetër shkakton ajo forcë, po sikur të kërcënoj apo të rëmbej njerëz si ne për t'i dëmtuar. Kjo është e drejtë, kështu që duhet ta shqyrtojmë me kujdes. Megjithatë, gjatë ditëve në vijim, nuk ishte asgjë të pazakontë. Dhe gradualisht njerëzit e konsideruan atë një thashethem të rem dhe më pas u zhytën në ares. Deri në një natë me anë të plot, kur Ryan po flinte, ai papritur dëgjoi zhurmat çuditshme dhe zëra fantazmash përreth shtëpisë. Ai vrapoi me nxitim në dhomën e motrës së tij për ta paralajmëruar që të kishte kujdes me forcat e errta që ishin të pranishme aty. Por Clara nuk gjendej askund. I shqetësuar për motrën e ti, Raja vendosi të dilte nga shtëpia për ta kërkuar, edhe pse e dinte se mund të përballej me forcat e errta jashtë. Megjithatë, kur ai pa Klarën,
Ajo u shndrua në një shtrik të bukur hëne dhe ishte ulur në pemë duke kënduar. O jo, mallkimja sa shtrige u bë realitet. Siç rezultoi, Ryan dhe Clara vinin nga një familje që adhuronte hënën. Megjithatë, prindrit e tij sakrifikuan veten për të shpëtuar atë dhe motrën në një betejë me shtrigën e errët, e cila donte të zotëronte fuqinë e hënës së familjes së tij. Shtriga u eliminua, megjithatë, para se të largohej nga bota, ajo shtrig kishte bërë një mallkim për Clarën. Edhe sikur të humbas, por ai fëmijë, ajo do të pushtohet nga unë dhe do të bëhet një shtrig hënë në moshën 18 vjeçare, në natën e hënës së plotë të kuqe. Më shumë se kaq. Ajo do të përdor fuqinë e hënës për të dëmtuar njerëzit për rreth saj. Ryan ishte shumë i friksuar në atë kohë dhe pa motrën e tij të vogël në krah. Fatmirësisht, para se të vdisnin prindrit, i thanë se si ta ishte mallkimin. Ryan, nëse ai mallkim bëhet i vërtet, mos haro të shkosh në tokën e çuditërave dhe të kërkosh ndihmën e perëndisë misterioze të drerve atje. Ne besojmë se do ta mbrosh mirë motrën tënde. Ryan poi me kokë dhe u përpoq të kujtonte fjalët e prindërve të tij. Për shkak se ai ishte shumë i ri në atë kohë, ai kujtoi se mallkimi do i përndiqte motrën e tij kur ajo ti ishte 18 vjeç. Duke pritur që ana të binte, Clara u kthye në normalitet. Më pas Ryan tinëse çoi motrën e tij në shtëpi. Pas një kohe, Ryan i kuptoi se Clara transformoi vetëm në netët me anë të plot. Dhe ajo nuk ishte dëmtuar askënd dhe nuk mbante mend se çfarë ndodhte kur zgjohej. Megjithatë, ai nuk donte ta lindte motrën e tij, të jetonte përgjithmonë në këtë formë dhe kishte frikë se kur Clara të merrte vesh për këtë, ajo do të sillte panik. Ai vendosi të nisej për të gjetur një mënyrë për të hequr mallkimin për motrën e tij. Clara, më duhet iki për pak kohë. Qëndro në shtëpi, je e bindur, kujdesu për veten dhe sidomos mos haro të mos dalësh në netët me anë të plot, si dhe të lidhësh veten në këtë ditë, nëse nuk jam kthyer në kohë. Po, pse nuk më merr me vete dhe pse nuk mund të dal në netët me anë të plot? Nuk mund ta shpjegoj akoma këtë, por më beso dhe mos haro të bësh atë që të them. Më pas, Ryan u nda me Clarën dhe shkoi në botën e çuditërave. Rrugës për në pyllin e errët, Ryan i takoi një grua të moshuar. Mbante shumë gjëra të rënda mbi supe, kështu që ai kërkoi ta ndihmonte dhe e përcolli në shtëpi. Kur dëgjoi Ryanin të fliste për udhëtimin në tokën e çuditërave, grua e moshuar u trondit dhe e paralajmëroi. Rruga atje është jashtëzakonisht e vështirë dhe e rrezikshme. Është e vështirë për këdo që ta gjej atë zot dreri. Ndaj është më mirë që të kthehesh. Por unë duhet të heq mallkimin për motrën time të vogël. Nuk mund ta lë të vuaj me një sekret të tmerrshëm që do t'i shkaktoj të lashe përgjithmonë. Nëse vërtet e shiron ta bësh këtë, atëherë këtu janë disa gjëra që do të të ndihmojnë. Mbaj gjithmonë me vete këtë thikë të vogël dhe këtë gur. Ato do të ndihmojnë shumë gjatë rrugës. Faleminderit shumë. Pas kësaj, Ryan i vazhdoi të gjente perëndinë e drerit të botës së çuditërave. Gjatë rrugës, ai ka përceu shumë vështirësi dhe rreziqe. Megjithatë, me ndihmën e kurit, Ryan i më në fund ishte në gjendje të kalonte pyllin e errët, të shpëtonte nga krijesat përreth dhe të arrinte tek porta e botës së çuditërave. Ryan i u kushtua nga bukuria e zanave të këtij vendi. Mirë po, sa po yri në port, pa pritma skena e zanave, ndryshoj krejtësisht dhe përfshiu brenda. Kur Ryan i u zgjua, ai pa që dreri i perëndis ishte jashtëzakonisht i egër dhe i frikshëm për para ti. O, i vdekshëm, si guxon të shkelësh në tokën e çuditërave të zotit të fuqishëm drer, ku banoj unë? Të lutem më fal për shkeljen time. Unë nuk kam ndërmend të pushtoj këtë tokë,
por thjesht dua të të kërkoj të shpëtosh Klarën, motrën time të vogël të varfër, nga mallkimi i shtrigës së vjetër të erët. Kjo është e pamundur. Fillimisht, forca ime vinte nga këta brirë të vjetër, por u dëmtova nga shtriga, kështu që humba një pjesë të forcës ime dhe nuk mund të kthesha më në njeri. Prandaj, nëse më duhet të sakrifikoj një pjesë të forcës ime, kam frikë se nuk do të kem më forcë për të mbijetuar. Duhet ishe kthyer. Të lutem, më ndihmo, përndryshe motra ime do të bëhet përgjithmonë një shtrig. E po, s'ka lidhje me mua. Por nëse je prap kështu kok fort, mos më vërë në faj që jam gjak nxeht. Duke thënë këtë, Dreri nxitoi të sulmonte Ryanin. Ai u përpoq të rezistonte dhe bëri që brirët e Drerit të bllokoheshin. Në atë kohë, Ryan i vuri re se bririt të Drerit i mungonte një pjesë që ishte shumë e ngjashme me dorezën e thikës së vogël që ai mbante. Ai arriti të thyente Teun me gjithë prerjen e thellë në dorë dhe vendosi dorezën në bririn e Drerit. Pa pritur, një dritë shkëlqeu në tokën e çudirave. E ndihmoj zotin e Drerit të kthehej në formën e tij originale, të bukur magjike. Doli që doreza ishte briri humbur prej kohësh i zotit Drer. Ai ishte shumë i lumtur për të falendëruar Ryanin. Faleminderit që më ndihmove të kthehem në formën time originale dhe për treguar mirënjohjen time, unë do të shëroj dorën tënde. Si dhe të shpërblej me këtë perlë? Nëse motra tënde a këtë perlë, ajo mund të ndihmoj motrën të heqë mallkimin dhe të bëhet njeri. Faleminderit shumë, zoti Drer. Tani le të kthehemi në fshatin tënd. Kur Ryan i u kthye në fshat, ishte rastisht dita e ënës së plot të kuqe. Ai nxitoi në shtëpi për të kërkuar Klarën, por motra e tij nuk u gjend askund. Në këtë kohë, Ryan i paprit mas dëgjoi britmat e forta të fshatarëve, kështu që ai nxitoi për të parë. Si doli, Klara ishte shndruar në një shtrigë në para të gjithëve. Ndaj ata ishin shumë të friksuar dhe agresiv, duke dashur ta sulmonin për të mbrojtur. Nuk të kam bërë asnjë të keqe, po pse po më sillesh kështu? Nëse mendoni se jam kaq mizore, atëherë do të ruaj rolin. Klara, të lutem, ndalo. Mos i lëndo njerëzit dhe mos humb natyrën tënde të sjellshme. Për më tepër, më në fund gjeta një mënyrë për të ngritur. Nuk kam më nevojë për asgjë. Tani dua vetëm të shkatroj të gjithëve. Drita e ndritshme e ënës së kuqe shkëlqeu mbi Klarën, duke bërë atë të dukej se humbi mendjen dhe u bë një person tjetër. E po, trupi kësaj vajze më në fund është i imi. Tani unë do të përdor dorën e motrës tënde për t'u akmarë për armiqësinë e shtrigave. Duke kuptuar se Klara ishte plotësisht e kontrolluar nga shpirti i shtrigës së vjetër, Ryan u përpoq ta ngushëllonte. Klara, të lutem, rizjuar dhe përpiqu të luftosh për veten tënde. Mos lejo që forcat e errta të të mposhtin. Prindrit tan dhe unë nuk duam që ti të lëndohesh kështu. S'ka dobi! Motra jote nuk dëgjoi gjë. Duke thënë këtë, shtriga Klara qelloi me magji drejt Ryanit dhe plagosi atë. Edhe motra ime nuk mund të dëgjoj tani, por të lutem, pasaj beteje liro Klarën, do të ndëroja këtë jetë me motrën time. E po, nëse ai torsohet vullnetarisht, do të më kursej energjin time, por vetëm prit, pasi të mposh shpejt, unë do të kthejmë dhe do të mposht këtë vajzë. Mirë, do të të bëj një nderë pasi të të mposht. Me gjitha të, ushtriga Klara ishte gati të gjuante magjin ndaj Ryanit, a i shpejt i odhi gurin e shmuar Klarës. Një dritë shkëlqeu, duke bërë që shpirti i shtrigës të eliminoi dhe duke ndihmuar motrën e tij të kthehej në veten e saj normale. Doli se, ndërsa Ryan i urëzua erën e fundit, a i kishte gjetur perlën dhe u përpoq të përdorte fjalët e tij për të shpërqendruar vëmendjen e shtrigës Klara për të përmbushur planin. Ryani dhe Klara më në fund arritën të heqin mallkimin dhe u treguan njerëzve historinë e vjetër. Pas kësaj, njerëzit ata vazhduan të ndërtonin fshatin, gjithnjë e më të zhvilluar dhe më të mirë për shumë vite në vazhdim. Në datëlindjen e saj të nënë, princesha e vogël Lina zbuloi se kishte një fuqi shumë të veçantë. Vetë Lina mund të lëshonte zjarr, por nuk dinte ta kontrollonte këtë fuqi.
i gjendur për balë kundështimeve të popullit për të mbrojtur të bijen, ndreti u të pyrua ta mbyllte linën në një dhomë si të burgosur. Pas i duroj për pakoj izolimin, lina gradualisht u bëve të muar dhe disi në panik. Fuqia në trupin e saj që ndizen në çdo moment, ishte e vështirë të kontrolloj. Me këtë forcë të re, ajo kishte frikë se mos lëndonte prindrit, motrën dhe të tjerët. Duke menduar se ajo vetë do të bëjë një rrezik për të gjithë, Lina zgjodhi të largohej nga pallati. Megjithatë, gjërat nuk ishin aq të thjeshta, aq më tepër që Lina nuk mund të kontrollonte flakët e saj. Përballë kësaj situate, ajo që mori Lina ishte vetëm keq kuptim nga njerëzit. Ata menduan se ajo donte të shkatërronte pallatin. Nuk do doja. Më vjen keq. Së shpejti, ajo gjeti rrugën e saj nga pallati. Pal një karoce vere, princesha kaloi me sukses rrojë e tërë. Pavarësisht gjithë kërkimeve intensive nga familja e saj, Lina këmbgulit të largohej me çdo mjet. Sidoqoftë, si mund të jetonte një princeshë në pyll? Gjithçka që ajo mund të gjente ishin frutat e egra dhe ujë burimi. Jeta e vetmuar në pyll ishte e rrezikshme. Megjithatë, fuqia ynore nuk mund të përdorej në kohën e duhur. Pse nuk ka zjarr në këtë moment? Me ndjenjat e forta të zemërimit, zjarri i Linës u doq pa dashje, duke bërë që pylli të kërcënohej me njëherë. Ndektësia e zjarrit nuk e preku Linën, por mjaftoi që ta bënte të kishte frikë dhe të humbiste mendjen. Papritur u shfaqi një grua misterioze. Çfarë sot vajz? Gruaja nxori rastisht një ilaç të vogël, duke lëshuar një aromë shumë të këndshme. Ajo aromë e çuditshme e shuajti disi zjarrin e rebelimit të Linës. Jo vetëm kjo, kjo grua gjithashtu mund kontrollonte flakët në mënyrë spektakolare. Si e ke emrin? Se je këtu? Kjo fuqi nga zjarri nuk është diçka që mund të përdore dhe mënyrë arbitrare. Por unë nuk di çfarë të bëj, nuk mund ta kontrolloj. Vajze vogël, më ndiqë. Ti nuk mund të jetosh në pyll. Me ftesën e ngrohtë, bashkë me kuriozitetin për atë që sapo kishte bër gruaja, Lina shkoi më një herë me atë grua të fortë. Si mund t'i bësh ato gjëra? Jam një shtrig. Shtrig? Jo të gjitha shtrigat janë të këqija. Por dëgjoj njerëzit që thonë, shtrigat janë të këqija. Shtrigat janë gjithmonë të rrezikshme për njerëzit. Njësoj si unë. O, zemër, njerëzit gjithmonë spekulojnë dhe kanë frikë nga jo që nuk e dinë. Shiko, ka parisht e kudo në shtëpinë time. Unë i përdor ato për të bërë ilaçe për krijesat e tjera, ndonjëherë edhe për njerëzit. Me qëra fjala, unë jam Brena. Në shtëpinë e mbushur me gjëra vezulluese që binin në sy, kurioziteti i princeshës së vogël u shfaq papritur. Lina nuk e dinte se këto sende magjike do të nxirrnin në pa gjëra që nuk ishin aq të bukura sa dukeshin. Në shtëpinë e kujtimeve, nëse prek polenin, ai do të kthejë në kujtesën tënde, ose në të. Jam e sigurt që ke kujtime jo shumë të këndshme. A ka ndonjë mënyrë? Oh, nuk dëgjova asgjë. A ka ndonjë mënyrë që të kthejmë në njëri normal? Nuk e di pse ke atë aftësi. Por unë do të përpiqem të zbuloj dhe të t'ja përgjigjen. Ndonjëherë ka gjëra që na vijnë që duken si fatkeqësi. Por nëse e pranojmë, do të jetë një dhuratë mrekullueshme. Që atëherë, princesha e vogël Lina qëndroi me shtrigën brenda. Pas shumë vitesh, ajo u bë njëre e bukur. Çdo ditë ajo kujdesej për bimët dhe mësoi të zotëronte kuqinë e saj. Një ditë, Lina dhe Brena shkuan në pyll për të mbledhur bim. Të dyja u përballën me një personazh shumë të rrezikshëm. Më në fund, pas shumë vitesh kërkime, të kam takuar ty, atë me fuqi shkatëruese nga zjarri. Që nga dita kur u zbulua fuqia jote, unë të kam kërkuar për një kohë aq të gjatë. Aha, nuk e prisja t'ishe kaq e madhe tani. Me siguri edhe fuqia jote do të rritet dhe tani do të më takoj mua. Iqi ato. Hel, nuk kam hasmëri me ty. Pse po lufton për arsye? Me qënë se ti po mban atë që unë kam nevoj, ajo duhet jetë e imja.
Atëhere uqëri dëgjuan urdhrat e Hellit dhe sulmuan linën dhe Brennën. Elina gjithashtu përdori shpejt kuqin e saj për të krijuar topazjari që vodën mbi uqrin dhe shtrigën Hel. Duke e ditur se ajo nuk mund konkuronte me të dy, Hel me një ere la të lirë fundimin. Lina, fuqia që ke është një fuqi e mallkuar. Ha? Unë jam shtriga supreme e racës së uqërve. Vetëm unë mund ta tip urimin e forcës tënde dhe ta ndihmoj ta neutralizoni atë. Ha? Nëse do ta heqësh këtë mallkim, eja të më gjesh. Me këtë, Heli dhe uqrit u larguan, por fjalët e saj ende jehonin në kokën e Linës. Brena, a është vërtet që Heli mund të më ndihmojë të heq mallkimin? Kjo është e drejtë, sepse fuqitë tënde janë të mallkuara, që do të bësh gjithmonë gjëra kaq të frikshme. Pas atij takimi, edhe Brena kuptoi të vërtetën pas fuqisë së Linës dhe vendosi të kalonte gjithë kohën e saj në bibliotekën e nëndeshme, duke kërkuar një përgjigje të kënaqshme. Duke ditur këtë, Heli shfrytëzoi rastin për të magjepsur Linën. Ajo kaloi 3 ditë 3 net duke krijuar një ilaç të aftë për të kontrolluar mendjet e njerëzve. Kur anata, Heli u zhndrua në një merimang dhe u zbarit në shtëpinë e Brenës. Duke par Linën në gjumë të thellë, Heli lëshoi një fije mëndafshi merimange pranë buzëve të Linës dhe kaloi helmin përmes saj. Pikat e helmit që preku buzën e Linës ndryshoi ngjyrë dhe yri në fuqi, duke bërë atë të zgjohej në mënyrë të pakëndshme. Për shkak të helmimit, fytyra e Linës u bë ndryshe. Sytë e saj ishin të errët dhe pajet, fytyra e saj ishte e zemëruar dhe melankolike. Lina ishte e natosur, ishte djegur gjithë trupi. Zjarri u prap shpejt në shtëpi. Lina doli duke u lëkundur nga zjarri me një shprehje të pajet dhe kaloi para derës. Kur ajo u zgjua, shtëpia u shkatërua. Zjarret e krijuara e tronditen atë. Është faji im. E bëra? Si mund ta bëj një gjë të tillë? Kjo është e drejtë, sepse fuqitë tënde janë të mallkuara, që do të bësh gjithmonë gjëra kaq të frikshme. Nuk arrite të kontrollosh demonin e zjarrit në ty? Dhe bëre që Brena një shtrike ndritur të vdiste. Nëse dëshiron të heqësh qafe këtë mallkim, më ndiq. Vetëm unë mund të të ndihmoj. Lina pa e dëshpëruar zjarret që po shkatëronin shtëpinë dhe vendosi të ndiqte Helin. Ajo shpresonte se Heli mund të ndihmonte të heqte këtë mallkim të keq. Se vjen në shtëpinë time misterioze. Të lutem më fol për burimin e fuqisë time. Fuqia tënde u shfaq në një natë të çuditshme mes thui, me një hënë me dy ngjyra. Kur mbretëresha, nëna jote, lindi dy motra nën pemën magjike, pa e ditur se në të njëjtën kohë lindën edhe dy shpirtra që flakërojnë në akull. Askush nuk e di, sepse të gjithë janë të friksuar dhe ikin nga stuhia. Pra, prandaj mora fuqinë e zjarrit, sa për fuqinë e akullit? I përket motrës tënde minjake. Ha? Pra si mund të shpëtoj nga e mallkimi i pushtetit dhe motra ime e vogël gjithashtu? Eja të rënja e pemës magjike, u keni lindur të dyja dhe unë do të ndihmoj të thithësh gjithë atë fuqi të mallkuar nga ti. Ha? Gjithçka do të kthehet në normalitet ashtu siç dëshiron. Ajo nuk e dinte se si motra e saj binjake po përballej me atë fuqi të mallkuar. Vetëm duke e zhdukur këtë fuqi të mallkuar, ato mund të bënin një jetë normale. Lina vendosi të kthehej në mbretërinë e saj, të gjente motrën binjake, në mënyrë që Heli të mund ta ndihmonte atë të largonte këtë fuqi. Adel, u ktheva tashmë.